Jemi tani me detajet e lajmit të minutës së fundit që keni mundësi ta ndiqni edhe përmes fleshit ton informativ. Do të kemi një komunikim me kolegen Klodiana Lala, pasi familjarë të Ervis Martinajt kanë kallëzuar në polici humbjen e kontakteve me të shumë kërkuarin e policisë. Kallëzimi në fakt është bërë ditën e djeshme nga Faik Martinajt, Gjagjaj, 40 vjeçarit. Do të kemi tani komunikim me kolegen Klodiana Lala për të marrë të tjera detaje. Atëherë Klodi, të përshëndes, kur kanë humbur kontakte dhe kur ka qenë hera e fundit që ka folur familjarët me Ervis Martinajt? Presim pak qaste, sa po kolegja Klodiana Lala tjetë në komunikim të drejt për drejt? Sikur se e tham, pra prej disa orësh tashmë bëhet fjalë për humbje kontakti të Ervis Martinajt me familjarët e tij, sipas kallëzimit të bërë në prokurori që News 24 e disponon, ai është bërë nga Faik Martinaj, Gjagjaj i Ervis Martinajt. Do të kemi tani komunikimin me Klodiana Lalën. Klodi? Po, Marcela, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, cilat janë detajet për këtë ngjarje? Si ka humbur kontaktet familja me Ervis Martinajt? Mbrëmjen e kaluar në drejtorinë e policisë së qarkut Lezhë, Gjagjaj i Ervis Martinajt, Faik Martinaj, ka depozituar një kallëzim penal ku pretendon se ka humbur kontaktet me nipin e tij. Në fakt, Ervis Martinajt prej disa kohësh ndodhet në kërkim ndërkombëtar me urdhër të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pasi sipas dëshmisë të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani, ai kishte urdhëruar një atentat ndaj Indrit Dokles. Në kallëzimin e tij, Faik Martinaj pretendon se me nipin kanë patur kontakte në mënyrë indirekte përmes personave të tjerë me të cilët ai shoqërohej, por ditët e fundit këto kontakte janë shkëputur dhe vetëm 2 ditë më parë në banesën e tyre kanë mbërritur një prej miqve të Ervis Martinajt, duke pretenduar se nuk kishte asnjë kontakt me të. Fillimisht, cilat janë dyshimet, Klodi, që kanë ngritur familjarët në këtë rast? News 24 disponon disa detaje në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Policia e shtetit në fakt është e dyzuar për mënyrën se si po vepron në këtë ngjarje, sepse fakti që Ervis Martinaj është një shpallur në kërkim ndërkombëtar është shumë e vështirë për ta kualifikuar ngjarjen e tij si një vepër penale, por nga ana tjetër familjarët pretendojnë se ai aty mund t'i ketë ndodhur diçka e keqe për sa kohë që ka kundërshtar të shumtë dhe për faktin që është në kërkim ndërkombëtar, por nga ana tjetër, sigurisht që policia është mjaft e rezervuar ndonjën e informacionit dhe gjithashtu është duke mos lënë pas dore as edhe pistën e një skenimi të mundshëm nga personi i cili ka nga vetë Ervis Martinaj. Megjithatë, gjatë ditës së djeshme, ekipi News 24 ka qenë në zonën e Pushkuqes dhe ka parë nga afër të gjithë situatën në atë zonë. Të gjithë flasin për këtë ngjarje, edhe pse publikisht asnjë qytetar nuk pranon të jap deklarimet dhe familjarët fillimisht nuk kanë pranuar të bëjnë denoncim, por pas kontakteve të një pasnjëshme nga oficerët e policisë gjyqësore dhe nga drejtuesit e lartë të policisë së shtetit, Faik Martinaj ka vendosur të bëjë mbrëmjen e kaluar një kallëzim penal duke pretenduar se ai vetë dhe familjarët nuk kishin kontakte direkte për sa kohë Ervisi është në arati, por nga ana tjetër ata pretendojnë se nga informacionet që kanë marrë nga miqtë e Ervis Martinajt, të cilët nuk i identifikojnë me emër sipas tyre për arsye sigurie, kanë mësuar që ai ka humbur çdo kontakt dhe nuk janë të shqetësuar për fatin e tij. Në fakt kjo është një ngjarje që ndodh për herë të parë që familjarët në vendin tonë të faktin që familjarët denoncojnë humbjen e kontakteve me një person i cili është në kërkim dhe mund të jetë ndër ngjarjet më të vështira që policia e shtetit ka në duar për të hetuar. Në informacionet që News 24 disponon dhe në kontakte që personalisht kam patur me kupolën e policisë së shtetit, por edhe me drejtuesit e prokurorisë Kurbinit, më është konfirmuar fakti se ata kanë ngritur një grup të posaçëm hetimor në lidhje me këtë ngjarje për të kuptuar më qartë se çfarë ka ndodhur, por duhet kemi parasysh nga ana tjetër që Ervis Martinaj, duke qenë një personi shumë kërkuar, ka patur disa operacione të reneas për katin e tij, të cilat nuk kanë rezultuar të suksesshme. Ndërkohë që duhet teksuar se në informacione që News 24 disponon ka edhe një mesazh
që personat të cilët shoqëroheshin me Elvis Martinez i kanë dërguar pjesëtarëve të familjes së tij, ku ai në fakt në momentet e fundit shpreh një shqetësim dhe thotë keni kujdes se do të ketë kontrole. Por se çfarë ka ndodhur me të? Është kjo një histori skenimi që është dëgjuar së fundmi që vjen pra nga Elvis Martinez për familjarët, për të pasur kujdes, për një kontroll të mundshëm. Po, por jo nga vetaj, nga një numër celulari që disponohet prej ti, po nga personat të cilët e shoqërojnë atë, sepse duhet kemi parasysh që prej prerjes së fletë arrestit nga anë e prokurorisë së posaçme, Elvis Martinez ishte në arrati edhe në momentin që ndodhi masakra e Trefisht, tek mbikalimi i fushkrujës ku vra kushërivi i tij, pra djali Gjagjaj, dhe në fakt është pikërisht baba i Brillant Martinez, Faik Martinez, që është një herazi edhe Gjagjaj Elvis Martinez, ai që ka bërë kallëzimin, që ka, po, kallëzimin në policinë e Lezhës, por ndërkohë duke qenë një ngjarje e kësaj natyre, sikur se thash e rrallë në llojin e saj, sepse nuk bëhet fjalë për një largim nga banesa, as nuk kanë dyshime apo të dhëna për një rrëmbim të mundshëm, por kanë vetëm një shqetësim të ngritur për humbjen e kontakteve me të. Dhe sigurisht që policia e shtetit, sikur se e thash edhe më herët në këtë lidhje direkte, është e dyzuar për mënyrën se si do ta referoj këtë ngjarje në prokurorinë e Kurbinit. Dhe nëse do të përfshihet urdhër nga kërkimi ndërkombëtar për të, apo jo, po tani mund të klasifikohet edhe si person që ka humbur kontaktet, i zhdukur nga ana e policisë, si do të procedohet? Tani, kjo është e paqartë, sepse policia është shumë e dyzuar në mënyrën se si do të veprojnë rastin konkret, sepse statusi i Elvis Martinez është një person i cili është në kërkim ndërkombëtar, ndaj tij ka një urdhër arresti nga prokuroria e posaçme, ai është në kërkim zyrtarisht të gjitha operacionet për katin e tij kanë dështuar, sigurisht që ka praktika të ndryshme kur persona të cilët janë në konflikt me ligjin apo kanë konflikte të shumta mund të inskenojnë edhe ngjarje të tilla, por nga ana tjetër mund të ekzistojë rreziku që personi në fjalë të jetë gjetur nga kundështarët dhe të jetë ekzekutuar, pra janë të gjitha të hapura këto histori. Fakti që ka një shqetësim të shtuar nga familjarët, ka një denoncim zyrtar, po nga ana tjetër ka edhe forca të shumta policie. Të paktën ditën e djeshme në Fushkuqe ka patur një mega operacion të policisë dhe një grup të posaçëm të hetimit i cili ka marrë kontakt me të gjithë personat që mendohej që mund të kishin DNA për vendet kufshie Elvis Martinez, sepse fillimisht u dyshua edhe sipas familjarëve që ai mund të ndodhe në Dubai, por ndërkohë faktet sipas policisë së shtetit flasin të kundërtën, që ai gjatë gjithë kohës është fshehur dhe i ka shpëtuar policisë duke i qëndruar në bazat e tij të sigurta në Shqipëri. Madje sipas të dhënave, ai ka qenë në Shqipëri në kohën kur u ekzekutua edhe kushëriri ti par Brillant Martinez dhe dy personat e tjerë Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Me gjitha të kjo është një ngjarje që ka plot pikë pyetje, është një ngjarje e mbuluar me mister. Elvis Martinez është një personazh shumë përfolur në botën e krimit. Kjo është hera e parë që ka një akuzë zyrtare për urdhërimin e një atentati, ndonse Nureddin Dumani tha se nuk e kreu vrasjen e Indrit Dokles, në fakt atentati nuk ndodhi, por nga ana tjetër ka qenë i përfshirë më herët në ato që njihet si masakra në zonën e Ish Bllokut, ngjarja e 4 tetorit 2018. Dhe policia në fakt ndodhet për herë të parë përpara një ngjarje të tillë ku një person i shpallur në kërkim denoncohet nga familja që ka humbur kontaktet. Ndërkohë që ka plot detaje të tjera, në moment pas momenti do të hedhim dritë mbi këtë ngjarje për të kuptuar qartë se çfarë ka ndodhur, nëse ka një skenim nga ana e vet Martinez për të shpëtuar policisë dhe kundështarëve apo realisht aty mund t'i ketë ndodhur diçka, pra mund të ketë ndodhur një ngjarje kriminale në raport me të, por shumë herët për të thënë se ato që policia e shtetit janë absolutisht të hapura dhe sikur se thash është në ngjarjet më të vështira dhe më komplekse që ka patur ndonjëherë në dorë policia shqiptare për faktin jo vetëm për personazhin, por sepse denoncimi vjen në kohën kur ai ishte në kërkim dhe gjitha operacionet për kapjen e tij kanë dështuar. E qartë, mirë Klod, falenderoj për këto detaje të lajmit minutës fundit. Faleminderit juve.